Alianca nuk e mbështet shpërbërjen. Alianca kërkon shkarkim ose dorëheqje të kryeministit. Alianca nuk e bën këtë për shkak se kjo është një taktikë me shkuën zgjedhën mund mes korrikut, kur mendon se e ka diasporën këtu. Dhe kur i njëjti mendon që të ikë për përgjegjësive dhe dështimeve që kanë ndodhur.